Sali Berisha shtoi një arsye të re për të protestuar para parlamentit çdo të njëjtë. Dikur autori i ligjit 24 fraksion 1, që në 1996 u përdor për të lënë jashtë politikës me qindra kundërshtar të tij, sot ish presidenti asaj kohe, mendon se është viktim e një ligji të ngjashëm kësaj radhe nga socialistët në pushtet. Edi Rama ta lënë balla kërkojnë ta zëvendësojnë me një amandament për 6 strigash në kodin elektoral. Por sulmi nuk po i vjen vetëm nga socialistët, edhe Nkelej Delibea i ka propozimin e tij, në disa pika edhe më i rrept se Partia Socialiste, duke shtuar kategorinë e ndalimeve edhe për funksionar të Partisë Komuniste. Doktori nuk ka asnjë dyshim se aksioni nuk është një rastësi. Në kombinim apo jo me Ali Bashën nuk e di. Por në amandamentin që kaluan, i cili nisi si amandament i Ali Bashës, përfundoi amandamenti Taulant Ballës. Berisha nuk tregoi se për cilën pikë të propozimit nuk është dakord, por kjo është një histori turpi. Ai s'mund përdoret për gjah nga Edi Rama.